Gjithçka nis me një dritë në ekran që të pyet, çfarë sheh? Tringon dhe magjia fillon. Mbi 150 kanale enkas për ty. Sport elitar, Champions League, Serie A, Bundesliga, Premier League, La Liga dhe çdo duel tjetër. Përfitoj tani me 10.000 lekë ulje në paketat 12 mujore Extra Plus, toksor, satelitor ose OTT. Përjeto më shumë. Çdo ditë me Tring. Tring Taxi, shërbimi që sjell argëtimin tek ti. Ndodhesh në një nga qytetet në art. Telefono tani dhe teknikët tanë vijnë. Sjellin dekoderin, e instalojnë dhe eksperienca e plotë televizive nis. Shumë thjesht, shumë shpejt. Tring Taxi, magjia e ekranit, vetëm një bip larg. Çdo histori ka momentet e saj. Momenti për të filluar, momenti për të vazhduar dhe momenti për ta parë kudo. Me Tring OTT 2.0, aplikacion krejtësisht i ri. Hyr menjëherë me QR kod, mos humb asnjë sekondë. Vazhdo direkt në aksion me Skip Intro. Kalo përmbajtjen nga telefoni në ekranin e madh me Chromecast. Ose shkarkoje me download dhe shijoje kur do ti. Filma, seriale, sport, gjithçka që të duhet me vetëm një abonim në paketat Tring OTT Extra Plus ose OTT Start. Abonohu tani në çdo dyqan Tring ose online. Tring OTT 2.0. Shi me mençuri, shi Tring. Mm.